Në kuadër të aktiviteteve të shumta kulturore, kësaj jave do të kemi edhe një tjetër aktivitet i cili na sjell filmin frankofon këtu në Prishtinë, pra do të organizohet java e filmit të frankofonisë ku mbas plan programit që unë po shoh, për disa ditë rresh do të keni mundësi të ndiqni ju avrues të këtij zhanri filmit, filma të shumtë të cilët do të jenë prezent në qendra të ndryshme të Kosovës. E ne për diskutuar lidhur me këtë temë në studio kemi ftuar zonën Merlin Pulike, drejtoresh e Aleancës Franceze dhe Fitore Sadiku të na ndihmojnë për këtë. Mirë se erdhët në studion tonë. Bienvenue në studio. Siç e përmenda, sonte do të nisë java e filmit frankofon apo jo? Comme j'ai dit avant, la semaine de cinéma française va commencer ce soir. Është një program i gjerë që keni para. C'est un programme assez large. Oui, donc ce soir à 19h au Théâtre National, nous allons ouvrir la semaine du film francophone par un film français, La Délicatesse. Po sot në orën 19 në Teatrin Kombëtar do ta fillojmë javën e filmit frankofon me filmin Delikatesa, En présence de son réalisateur, David Fuenkinos. në prezencën e realizatorit dhe shkrimtarit të filmit David Fuenkinos. Okej, po do të pasoj programi edhe me filma të tjerë, edhe siç po shoh këtu do të mbahet për qendra të tjera të Kosovës, ha? Je vois que vous avez aussi dans les autres centres, vous organisez la semaine du film dans les autres centres, dans les autres villes aussi. Voilà, donc nous faisons 5 jours à Pristina, puis nous présentons ces mêmes films à Mitrovica, Gjakova, Peja et Prizren la semaine prochaine. Po, është e vërtet, java e filmit do të zgjas 5 ditë në Prishtinë, mandej do të vazhdojna në qytete të tjera, në Mitrovic, Gjakov, Pejë dhe Prizren. Kjo më pëlqen nga që shumica aktivitetet po koncentrohen vetëm në Prishtinë, kështu që adhuruesit e filmit të cilët ju do të sjellni do të kenë mundësi t'i shohin ata edhe në qendra të ndryshme të Kosovës. J'aime bien chez vous parce que vous organisez aussi des activités au dehors de Pristina parce que en général les activités sont centrées qu'à Pristina. Maintenant, même les autres personnes peuvent apprécier, profiter de votre activité. Okej, këtë më duket se e keni organizuar edhe herave të tjera në qendra të ndryshme të Kosovës. Je pense que vous avez fait ça aussi l'année passée, les années précédentes dans les autres villes. Oui, mais cette année est un peu différente puisque nous avons décidé de faire une semaine du film francophone et non française. Po, është e vërtetë që edhe viteve tjera kemi pas në rajon, mirë po ajo që është diçka më ndryshe këtë vit është se java e filmit frankofon. Më herët ka qenë java e filmit francez, e kësaj radhe është java e filmit frankofon. Java e filmit frankofon. Oui, donc c'est-à-dire que l'Alliance française de Pristina et l'ambassade de France au Kosovo organisent l'événement, mais les ambassades de Belgique, Suisse et Luxembourg participent également en apportant un film. Kjo do me thonë që Alianca Franceze në Prishtinë dhe ambasada e Francës në Kosovë janë organizues të këtij eventi, mirë po edhe ambasada tjera si ajo e Belgjikës, Zvicrës e Luksemburgut marrin pjesë në këtë javë. Po, kanë ndihmu në këtë bashkëpunim sa i përket këtij eventi, edhe do të ketë edhe filma nëse nuk gaboj, nga Luksemburgu, nga Belgjika apo jo? Si do të jenë filmat edhe autorët në rast se keni mundësi me i shpalos para publikut tonë? Est-ce que vous pouvez nous dire un peu plus pour les films et les auteurs, les réalisateurs des films, quelque chose de plus? Bien sûr, donc nous avons sélectionné 13 films récents, classiques, de tous les genres, drame, comédie, documentaire, animation, policier. Po, atëherë po filloj me kemi zgjedhur 13 filma për kësaj radhe dhe filmat janë të zhanreve të ndryshme, kemi filma klasik, kemi filma edhe shumë të prodhuar kohëve të fundit, kemi të gjitha zhanret, komedi, dramë, policor, dokumentar, filmi animuar. Këto janë ato që përfshihen këtë javë. Et tous les films seront sous-titrés en albanais et en anglais de façon à proposer ces films à un large public. Dhe të gjithë këto filma janë të përkthyer në gjuhën shqipe dhe në gjuhën angleze, vetë për të ju dhënë mundësi të gjithëve të shijojnë dhe të përfitojnë nga këto filma. Je précise également que l'entrée est gratuite à toutes les séances. Po ashtu dua të shtoj se edhe hyrja për këto filma, për t'i parë këto filma është gjithmonë falas. Edhe janë në termine të ndryshme, nesër do të jetë në orën 19 dhe 21, pas nesër po në të njëjtin termen apo jo? Po vetëm vende të ndryshme. Po, në për vendet të ndryshme. Kështu që ndoshta edhe publiku është informuar tashmë se ku do të shfaqen filmat, edhe në çfarë kohë do të shfaqen. Ndoshta i keni shpërndar këtë broshura, a? Po, i keni shpërndar. Okej, po më intereson me ditë nga hera e kalume, sa ka qenë interesimi i publikut për t'i parë filmat që ju keni sjellë? On va parler des années précédentes. Est-ce que le public est intéressé pour venir voir ces films? Bien sûr, il y a un public très francophile et très cinéphile au Kosovo et nous sommes ravis de pouvoir leur apporter une sélection cinématographique différente tous les ans.
Po, do me thënë, kemi pasur gjithmonë shikus që janë, që pëlqejnë artin dhe kinematografin franceze, dhe kemi një publik fidel që i vjen zakonisht në evenimentet tona, dhe për këtë arsye jemi të kënaqur me këtë gjë dhe për këtë arsye do të vazhdojmë të organizojmë edhe aktivitete tjera. A do të ketë ndonjë nga filmat që do të jenë pjesëmarrës si vjet që kam fituar në çmim Oscar ose diçka? Les films est-ce qu'on gagnait des prix, sont primés? Oui, la majorité ont été primés. On peut notamment souligner De Rouille d'Os qui a obtenu plusieurs prix français. Po, shumica e filmeve që i kemi kanë marrë çmime. Për shembull, po flasim për Ndrushk dhe Eshtra, është një film francez i 2012, i cili ka fituar shumë çmime brenda Francës. Do të shohim se besoj se do të mirëpritet edhe këtu në Kosovë. J'espère que même le public du Kosovo va aimer ce film. Donc tous ces films sont inédits au Kosovo, donc nous espérons que Të les gens vont gjithë les këto filma apprécier. janë të pashfaqur deri më tani në Kosovë dhe shpresojmë se do të kemi sukses. Çmime nuk mundemi me ju dhënë, por shikues besoj se keni me pas On mjaft. peut pas vous donner des prix, mais on peut peut-être vous amener des spectateurs. Oui. Okej, për fund, me që unë njoftua me programin sa i përket javës së filmit frankofon, zyra franceze vazhdimisht, Departamenti për Kulturë gjithsesi organizon evente, po Ambasada e Francës organizon evente ndryshme kulturore. Çka do të pasojë pas kësaj? Çfarë keni në plan program? L'ambassade de France organise souvent des activités culturelles au Kosovo. Après la semaine du film, est-ce qu'il y aura d'autres choses? Alors dans 2 semaines, l'Alliance française organise la soirée Beaujolais, qui est le vin français nouveau. Pas 2 javë, me 21 nëntore kemi mbrëmjen Beaujolais, është një mbrëmje që i kushtohet verës franceze. Et le prochain gros événement sera la semaine de la francophonie au mois de mars, comme tous les ans. Edhe mandej eventi tjetër i rëndësishëm është frankofonia, që është zakonisht në muajin mars edhe ku ka shumë aktivitete të ndryshme. Okej, deri atëherë ne do të kemi rastin të takohemi prapë edhe për me elaboru më gjithësisht plan programet e juaja. Faleminderit shumë për kohën tuaj, suksese punë të mbarë.